Fillimisht duke di që i kemi kry pra këtë sezonën e verës, sa ka pasë mërgjimtar këtë vit edhe sa kanë qenë të interesum për këtë ure në dashurisë? Si pas statistikave, kemi pas vetëm në për hotele që e kanë regjistrume, mbi 20.000 mërgjimtar që kanë ardhe si turistet vizitort, por ne kemi vizitort ma shumë mërgjimtar që rrinë edhe në për shpijat veta. Për këtë arsye, nuk mundemi me tregu një numër sakt për mërgjimtar. Tjetër, ka qenë shumë jashtë madhe një numri vizitorve si vjetë në Prizren. E në përgjësi, sa vinë edhe ata që jetojnë këtu në Kosovë dhe interesohen për këta drynat këto? Zakonisht, çdo pushim vinë Prizren, mërgjimtarë që jetojnë jashtë Kosovë, por edhe gjatë dimrit vjen misafirt, mërgjimtarë, por këtë urën shumë po vizitojnë, ka qenë ura e guri, Prizren shumë ma shumë vizitume, por masë këtë drunëve ka rritë numri i vizitorve ma shumë këtë urës, që është ura e kaltërt. Ne kemi planifikuar si komuna tash me kriju një projekt regullimin e urave, krejtë urat që kemi në Prizren, po edhe kjo është një ura që kena me regullu edhe në me material krejt ndryshe edhe në për hekurat. E kemi dëgju një histori ma herë që Qelsin që e ke për drynin që e vendosë armen të ndush me gjujt në lëmë. E pëse është kjo histori? Kjo është vetëm një bidat, me thonë drejten, vinë njerës, vinë qiftet, e mbyllin drurin edhe me tregu që ajo dashuria ka me qenë pa kufi, pa... E rrjedhshme si kur ljumja, po? Po, edhe qesin qesan në për ljumë. Por edhe qiftet që vendosin këtu drurat, vinë edhe vizitojnë me kontrolu, a është aty, edhe ajo është shumë interesant, kështu që u plotësu edhe shumë është rëndë për uran. Na po mendojmë që ndoshta është rrezik edhe duhemi me tërheke këto drunë. Apo, po mendojnë që mundet edhe me u shemb ura? Është rrezik, është shumë rënd edhe duhemi me vendos dikun tjetër. E ku mendoni me i vendos? Ende nuk kemi mendu ato, por këto drurat nuk kena me hek, por vend drurit kena me regulu diçka tjetër në këtë urë. E përpos qifteve, a vinë këtu edhe shëqëria, për shambull dy vajza su të djemë që shkujnë amrat e tyre, këpa e keni pa? Nuk kemi pa, me tregu drejten, shëqënia nuk vjen, por qiftet edhe martume vinë këtu edhe e bojnë një simbolike, e bojnë një drunë këtu edhe qesin e vendosin. Bili kemi pa edhe që vendosin edhe fotografit e vogla tyre edhe lojnë ashtu si shajnë. Po, vetëm fotografi nuk është qëndrushëm. Kështu që ma mirë është drurin me qitë edhe shenojnë aty datën edhe emrat, si po sheni edhe ju. Po këthejmë i pak pra dhe përse për këtë turizmit, i përmendit disa projekte për pos urave, a ka diçka tjetër që publiku duhet me ditë, qka prejtë me ndryshumë Prizren? Po, kemi shumë projektet që zhvillon turizmin kulturor edhe turizmin dimror, turizmin rural. Në Prizren, jemi duke punuar me projektet shumë e rëndësishëm për neve edhe për qytetarët të tonë edhe për vizitorët që vinë me vizitu. Disa projektet na që i kemi zhvillu diri më tani, jemi shumë emosionuese sepse janë projektet që ndikon në turizmin, ndikon zhvillimin ekonomi edhe kështu që ata janë një projekt që është mije vjeqare ura arasta edhe qashia e arastës. Kemi me apliku në fondet e IPA-s. Jemi duke pritur tash përfundimin e projektit. Nëse fitojmë, atëherë kena me pas një shtek mijë veçare, që ka qenë edhe maherët një shtek për hecje, për qytetartë edhe për vizitorët. Ata janë, ajo është në ura e arastës, fillon prej urës arastës, edhe ndiri të hamami përpëndon.
Projekte tjera na kena marrë një ftesë prej Italis prej barit për panajirin e Horeca, që Horeca është për hotel, restorante dhe kafeteri, është panajiri shumë e madhe edhe edicioni 7, ne si komuna edhe bashkë me bizneset jona kena me marrë pjesë edhe aty, panajiri është me 26-29 shtator. Kështu që projektet tjera është projekti teleferiku të Prizrenit, edhe ajo është projekti shumë e madhe edhe shumë kam ndiku vizitorët, sepse vizitorët që vinë kanë dëshirë me shku diri të kaleja, po qasje nuk është përshtatshëm, bile për moshat e madhe, edhe kemi zhvillu fizibilitetin e teleferikut, tani më jemi fazën e projektimit. Tani projektet që kemi kryesore është vera kulturore edhe dimri kulturore. Çdo vjet na organizojmë vera kulturore me muzika, me artizanate, edhe dimri po ashtu qashtu. Vendosim në për qytete shtëpijat prej drurit, edhe kjo është shumë interesante edhe për vizitorët, duke kalojnë kohën qasjen e bukur në Prizren. Kemi projektet e ndryqimet e monumenteve, kalane kemi ndryqu, kemi ndryqu edhe urën e gurit, tash me projektin e urat, regullimin edhe infrastrukturën e urave, kena me ndryqu edhe urat Prizrenit. Po e shë do thotë për mledhja projekteve. Shumë tash nuk po vjen mend, ndoshta kemi destinacione turistike, zakonisht në Prizren që vinë mërgjimtar edhe bojnë piknik gjatë vikendit. Në vendet e piknikeve jemi duke reguluar edhe infrastrukturën, kështu që Jablanicë kemi një vend për piknik, në Shecin e kena bo hapjen para disa dit, tani më jemi duke punuar në Poslisht, kemi fshatin Poslisht që është një destinacion turistik, shkojnë vizitorët edhe vizitojnë, kemi edhe Donje, Gornje, Lubinje, dy fshatra në për Zhupa, edhe aty kena me tash do të fillojmë destinacionin turistike, me kryu një destinacion turistike.